Mirë Rama, ky është emisioni Pressing që supozohet më udhëheq për Leonard Kërçukit, për cilit ja këmbon një puç. Realisht nuk është puç, i ka lidh pushimet sikur krejt shqiptarët ka shku në Ulqen e unë udhëheqi sonte. Të ftuar e kam ish kryetarin e Skenderajt, zotin Samir Ushtaku. Ati di shumë ish tituj, po aktualisht nuk e di çka bën. Sa më mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se gjej. Sa dishit në Skenderaj, kur bisedu më herët në 19 vjetorin e rënjes së Ilaz Kudrës? Po, për mua është një ditë shumë e rëndësishme, e veçantë. Sa di kam pas realisht emocionet e përzira, sepse kam humbur një shok temin të jetës, me të cilin kam vepru shumë gjatë. Prandaj, sot përshfrytoj rastin edhe televizionin tënd që ta ngushtoj familjen edhe një herë. Në çfarë rrethonash ka rënë Ilaz Kudra? Pra, cilat kanë qenë rrethona që ai është vrarë në luftë? Në çfarë betejë? Në çfarë Në me është një beteje që ka ndodhur në Drenicë dhe ka qenë një prej beteja më të fuqishme dhe kanë rarë 29 dëshmorë me sa më kujtohet mu, po krejtësisht edhe civil, dikun ka 319 vetë në atë ditë kanë rarë në fushë betejë. Një pjesë duke luftu, një pjesë duke mbrojt familjet civil që ka pas shumë në atë fshat, po në vërtet ka qenë një ditë shumë e rëndë për edhe për pjesëtarët të UÇK-s, po edhe për qytetarë. A keni qenë një mosh me Ilazin? Jo, ai ka qenë Majri, po na ka lidh. Çfarë personaliteti ka qenë? Çfarë personaliteti ka qenë Ilazi? Ilazi ka qenë fotografitë që i shohim piti janë shumë interesante, jeni bashkë në disa fotografive që qarkullojnë ko pas kohë. Ilazi ka qenë një djalë i heshtur, i vendosur, fjalë pak realisht, po ka qenë shumë i guximshëm. Ilazi ka qenë një me komplet një djalë, një komandant, një ushtar i UÇK-s. Themi në aktualitet, ku po rrini aktualisht zoti Ushtaku? Ku jeni me shatura? Po jam edhe në Prishtinë, po edhe në Skenderaj. Tërheq më shumë, Prishtina, Skenderaj? Jo, Skenderaj, realisht ato me gjasë për Lesnia njëri po shkoj ke manej pu kthej, kur je pak më i ri drejt kryeqytetit, manena prap. Po është kogja vështirë realisht më do për vendlindjes, për atë ku i rrit, i eduku, dhe i ki gjithë familjen, farefisin, shok, miq, dashamirët, kështu që nuk është e lehtë për neve, sidomos për këtë moshën tanë. Kështu që po kthejna shpesh në Drenicë dhe një pjesë të kohës mos them që 3 ditë, 4 ditë i kaloj në Drenicë. Kom bërë shumë pyetje, zoti Ushtaku, për ty kam një 40, 50. Hajde për ai kuftë. Nëse rrin po mënej përveç lokacionit gjumin që thonë ku e bën, arrini më shumë se linë qendrore të PDK-s në Prishtinë, a ndegën e PDK-s në Skenderaj? Realisht më shumë rri në Skenderaj, edhe më shumë rri në për fshatrat e Skenderajt, se sa në Prishtinë dhe në zyrën ku ne kam tash në Prishtinë. Apo gjunin fshatrat në Skenderajt, se kjo tema e gjujtës o boka gja e madhe, edhe ju kemi pa edhe ju, a kanë qenë me plena, pa plena? Po berat është e vërtet, po ka njëherë ndodhë edhe aja, ka thonë edhe kryeministri që ndodhen edhe ato, po shqyqyrë zotin me gaz tash. Po gjurë me gaz, po dhe po, kështu një këshill, fëmijëve tua, ju kështë thonë më gjujtë? Jo, asë një herë, unë menoj që fëmijët e mi dhe familja jam, s'kisha pas kur dëshirë me një rrugën temë. është këshille, do më në këshillë që unë ja u thëmë vazhdimisht edhe fëmijëve tash edhe më burra, po edhe nipave mesave që i kam. Politikisht, a jeni aktiv këtë ditë, po mënej, qëto takime që i bëni, a janë në kodër të zgjedhjeve që përmarrë në PDK qka? Po, jem aktiv realisht, tash janë zgjedhjet e mbrëmshme, kena zgjedhjet e Rinisë Demokratike në Skenderaj, dhe dikon 90% tyre veç e kemi kry. Mediat kanë raportu para 10 ditë, 15 ditë, që keni pas probleme shëndetësore, që keni shku jashtë për me kërku ndihmë mjekësore, a kanë qenë të vërteta? Po, unë kam qenë në Shqipëri, kam shku edhe në Gjermani, për kontrolla mjekësore, edhe unë kam probleme shëndetësore, edhe pse duhna kështu. Probleme me zemër? Po. Do ka plas hasha kadrija zemër më shumë? Dytë ka pak. Dytë ka pak. Po, a jeni stabil kështu, po mënej, këto problemet me zemër a i keni për shkak të kohëve të fundit, a keni pas edhe më herët?
Ja, edhe ma heret, po tash kohët fundit edhe mosha dhe... Mirë, po nuk është diçka që ju shtyn në agjendë ditore, pra nuk ka në ndikim direkt në punë të juja. A i rigati vetës, në fakt. Po, natyrisht po. Mera ka pak edhe në sport, kështu që nuk e lanë është këtë shëndetin. Fokusin kryesor, ku e keni tash, zoti Lushtako? Tash, jam në Skënderaj, fokusin kryesor e kam të familja, realisht. Po përpiqem që këtu kjo moshë që në kam, po mënona që një pjesë kohës tem, sa do pak... Sa fëmijë ki, sami? 8 e kam, po. Djem qika? 4 i kam tash përpres edhe mesin në 10, kështu që kam 10 një për mesa. A po të pysin për të kalumen? Po, unë edhe me fëmijët e mi, po thëmë fëmijët, sepse tash ata janë burra edhe gra, pyetjet i kanë të vazhdueshme, po unë në vazhdim si ju iki aty në përgjegjeve. Nuk du që fëmijët t'i ngarkoj me të kalumen që unë e kam pas. Pra nuk është që lëshohër shumë me shpjegu luftën edhe ato që ka ndodhur para luftën? Jo, po absolut nuk flas për luftën me fëmijët e mi asnjëherë. Nuk ka ndodhur, fëmijët kanë opinionin, domthonjë që her pas here takohen me një shok, me një mik të amin, kallëzojnë rastet, po më pyesin, unë e them që nuk e kam mendën të ngarkoj me atë pjesë. Aja ka qenë pjesë e jamja dhe unë du ta moj për veti. Keni planifiku me botu në isan kujtimet e juja, qoftë vetë, qoftë për mes dikujna, pra me shkru në isan, me pas të botu me? Po, naturisht që po, disa përgatitje kam po jo vetë, naturisht, për mes dikujna që i besoj shumë, edhe që di me shkru, naturisht. Zoti Lushtako, jena në vitin 2018, pra 20 vjetë prej luftës, në imagjinatën tonë në 98-ën, a ke planifiku diçka tillë? Ose si e ki planifiku Kosovën para 20 vjetëve? Pra, cili ka qenë iluzioni për Kosovën? E kam shpjegu edhe në disa intervista, jo shumë intervista, realisht nuk kam dalë shumë në për intervista. E para pun, nuk kam besu që i pështaj luftës asnjëherë. Kam hy me idenë që kam me metë i vram dikun. A ke pas jetën në rrezikuar në herë gjatë asaj kohë? Kur e ke pas në fakt që e ke pas ma kritike? Jo, ka shumë raste, realisht që ka qenë kritike. Kur ke menu që po gatë shkova, a ke pas një moment që... Po, nuk është një rast, janë me 10 raste, dhe më thonë që kam pa vdekin me sy, realisht. Po falë Zotit, dhe më thonë, unë jam i plagosën, në fakt jam 2 herë i plagosën, po mirë jam, dhe më thonë, nuk e kam asë një herë, nuk e kam menu që unë i pështoj luftës, dhe unë dalë gjallë, në mund për jasë luftë. Vesh më pas vdek, ma mirë ishë folë për ty. Me siguri që më këshin deshtë dhe do shukë ma shumë. Të kthehemi të zgjedhjet e pranshme në Skënderaj, zoti Lushtako, aktualisht po zhvillohen zgjedhjet e rinis, në nivel qendror, pra, çush po shkojnë, çush po duket. Tash nuk je i angazhuar si kryetari i Skënderajit e ki pak, si më thonë, ma i qetë me përcjell, pak ma neutral. Unë e kisha falendru Bekimin shumë, do më që është kryetar komune që më ka pështu realisht. Ma ka onë mundësin me pushu pak, edhe me qenë maj qetë, edhe me punën temë që bëjt tash, edhe me familje, po edhe me parti. Kështu që në me kuh kam, edhe po mënona me shfridzu. Ju e një kryetari i Degës në Skënderaj. Ju e një kryetari i Degës. Po, kryetari i Degës. Edhe tash jemi, e thash edhe ma heret, tash jena me zgjedhjet e mbrojtshme të partisë, jena me Rinin Demokratike, pjesëmarrja është tepër e madhe, dhe nuk ka fshat që sa do i vogël që është, dhe që nuk janë 30 vetë, minimumi 30 vetë, dhe 30, 100, 120, me siguri që Partia Demokratike i ka publiku edhe me fotografi, aja që sot du në një vetën mirë që vërtet, dhe po bim gjenerata të reja në Partinë Demokratike, një është pregaditun, dhe unë po besoj që kam një përfaqësu edhe Drenitën, po edhe Kosovën në mënyrë më të mirë të mundshme. Ramiz Shala, drejtori i kulturës, nepi në Lushtako të foli për mërgimin, djetha, që ka provoku vrasjen e një aktivitet për zgjedhjet në forumin në Rinor të PDK-s. Këgja interesant ke për mu me të kallëzu drejt. Kush është Ramizi, pse, anësh asoj që ka i tha pra entuziazmit e sene, prej Prishtinës po shihen disa shkendia që nuk janë pritë shumë për Skënderajin, pra. Varet nga, dhe mund publiku dhe opinioni mi po këtë ndryshe
situatën në Skënderaj, kurse ne që jemi përditshëm në komunën e Skënderajt, domthonë është e kundërta realisht. Ne si Parti Demokratike jemi fuqizuar shumë më shumë, sepse ne tash që nuk kena më në komunë, tash po kena mundësi me punu me qytetarë, po kena mundësi me komuniku me qytetarë dhe unë jam tepër i kënaqur me pjesëmarrjen e gjeneratave të reja. Ramizi nuk është një pinurës, veç një pinurës, është edhe një pijemi. Në ajo është i lagjës, edhe tash është drejtër, është zgjedhje e kryetarit komunës, domthonë me vendos cilin do prej atyre që ai mendon që e përfaqëson komunën Skënderaj më mirë. Okej. Në shtator, po në qershorës së shtator pritin edhe zgjedhjet për zgjedhjet, jo mori një, zgjedhjet për një men. A pritni realisht me pas probleme në Skënderaj? Se ju të Skënderajt, zoti Lushtaku, kur vinin në Prishtinë, diqysh njerëz a pet ja unshojnë ka pak rrugën e me gjas atje, njëri tjetrit nuk keni ka janë shëni shumë rrugën. Thash, më varet, domthonë cili është opinioni i ju si gazetar, por në qytetarëve. Unë thash, situata është krejt ndryshe nëse ti je në Skënderaj. Okej. Unë nuk besoj që edhe në Prishtinë dikush na shon rrugën, se s'ka nevojë me na shon rrugën, edhe po besoj që na jem normale. S'po ku përshtypja. Unë besoj shumë që në Prishtinë menova ndegën e PDK-s në Prishtinë këto, jo si qytet. Vale, nuk e di. Në PDK si deputet, si pra Drenica, Skënderaj, realisht edhe për shkak të votave të shumta që i ka PDK-ja, atje historikisht ka pas deputet më shumë nga Skënderaj. Po, është e vërtet. Unë tash, domthonë opinioni mund krijohet, po realiteti është diçka tjetër. Unë nuk pres probleme në Skënderaj, mbillun e pres që Partia Demokratike ka mirë i kry votat që i ka humbë më heret. Pse i ka humbë? Pa tash ka shumë faktorë, realisht, pse ka humbë. Unë nuk po guxoj tash krejt me analizu ato, sepse nështë është e pa drejt, po unë mendoj se qasja edhe kolegëve të mi Partisë Demokratike nuk ka qenë sa duhet i përshtatshëm për opinionin në Skënderaj. Dhe unë thash, unë jam për çdo ditë në teren, dalë për çdo ditë në teren, pothuajse. Dhe ne ku kemi shku deri sot, zakonisht, edhe pse po na gjykoni ju në Prishtinë, na e shfrytëzojmë odat realisht. Po. Edhe pse tash nuk ka shumë oda, sepse nuk po rrim, ja kena nisë me najt në për sallona, po odat ato që janë, i shfrytëzojmë shumë. Dhe nuk ka takim që unë marr pjesë me strukturat e partisë që nuk janë 100 vetë, 150 vetë. Domthonë, është oda plot, po edhe korridori. Pse s'kandidove Sami në zgjedhjet e fundit? Ka qenë një kërkesë e Bekim Jasharit, që ai ta merr timonin e komunës Skënderajt, dhe unë me kënaqësinë më të madhe, që ku e ki edhe ndihmën tam. Pse Bekimi, se një numër i madh i njerëzve edhe të PDK-s ishin shumë mirë Bekimi, po le të antarësohet në PDK. Pra Bekimi nuk, ose a është antarësuar në PDK-s fundmi, a ju? Jo, ai edhe kur ka folë me mu, dhe më në ka thonë që unë du me hi i pavarur, edhe pse unë mendoj që ai ka gabu, sepse nuk është turp me qenë një parti politike, mendoj që më varet ti që e shfrytëzon autoritetin tënë dhe postin politik që ty ta jap. Në Skënderaj, PDK-ja ka qenë, si me thonë, e vetëmja parti politike, pra 90% e Skënderajt e kanë votu PDK-n. Në kohën tam, unë kur kam qenë kryetar, ka qenë 96%. 96%? Po, 96%. Prandaj duket pak kuptim me garu i pavarur kur 96% e votojnë një subjekt politik. Po, ka qenë zgjedhje e Bekimit, A e mendu 2 herë më janë shu, a mas më janë shu? Jo, nuk jam mendu. Unë e kam treguar dhe Bekimit, i kam treguar dhe opinionin në Skënderajt që unë familjes Jasharit nuk i dal për para. Pavarësisht. Mirë. Unë kam respektuar mendimin e tina dhe unë me kënaqësinë më të madhe, domthonë jam tërheq prej. Çka nëse Bekim Jashari në zgjedhje të tjera thotë unë si i pavarur, pra do të më ekzistojë dega PDK-s në Skënderaj, apo kë mundet vazhdimisht më dalë më thonë, po du me një si i pavarur? Unë nuk e besoj që Bekimi ka ndaj interes që tjetë kryetari komunës mo, po unë nuk du me folë për mandatin e dytë, unë po flasë për këtë mandat. Qysh po do këtë puna aktuale në Skënderaj?
unë të jemi sinqert, unë nuk merr na shumë, domethënë se si e udhëheq Bekimi komunën. Jo, sa me. Unë uroj që ai ta udhëheq mirë. Ti edhe ku e kon burg, ke kçyr blinat apo thohen, pra nuk është që a unresh një trotuar atje, pra ti e ke kontrollu, ke provu me kontrollu, pra me monitoru edhe prej atjehit. Nuk është që ty s'bin sy punë në Skanderaj, qysh po kryhen tash. Të jemi sinqert, dëshirën e kam që Bekimi me udhëheq më mirë se sa edhe unë edhe Ramadan Gashi komunën. Po. Është heret me fol tash për qeverisjen komunale, është heret. Në i ka 4 muaj po më duket, për që ka më 5 muaj dhe nuk kena mundësi domthonjë që flas as për punën, as mos punën e Bekimit. Prandaj po unë jam ka e pres, nëse ai gabon, me siguri që unë kam u përpjek mi thonë. Fillimi kemë ngërçë, fillimi punës Bekimit. I akuzoj degën e PDK-s edhe ju tha po pengojnë punë, po bëjnë sabotazha, ai sqarut çato probleme. Unë pa tash unë jam mënu. Shkunë edhe ma thellë polemikat, Ane, është drejtë e Bekimit. Unë jam mënu me spjegu Bekimit që ai është kryetar komunës, jam unë. Po. Unë kur kam qenë kryetar komune, unë e kam heq komunën. Edhe nuk kam pas drejt me akuzu kërkon. Edhe Bekimi nuk ka drejt me akuzu kërkon. Ai është kryetar komune. Dhe ai e udhëheq komunën Skanderajt. Nuk kena mundësi edhe me desht me pengu Bekimin, s'kena mundësi. Nuk kena mundësi asnjë kryetar komune. Nëse ai i bën projektet, nëse ai zhvillon projektet, nëse ai bën projekte në Prishtinë dhe nëse ai menaxhon mirë buxhetin që ka Skanderajt, halal i koft. Po ti kur bimën tubimet në përfshatra, apo mundesh me premtu, si më thonë, gjatë kësaj kohe më thonë në i kry këto punë? Jo, unë kam dalë në teren, i falenderoj njerëzit për besimin që na ka dhënë se 20 vjet. I falenderoj dhe munona që meritat e zhvillimit që ka ndodhur, çaja që ka ndodhur në Skanderaj, domthonë gjithmonë mi falendëru qytetarët, që po mos ishte çaj besim që më kanë dhënë mua dhe Partisë Demokratike, me siguri që unë s'kisha pas mundësi me i zhvillu ato projekte që kanë ndodhur në Skanderaj. Kështu që unë i falenderoj, jo, nuk premton tash gjatë kësaj kohe. Asnjëherë nuk dal me premtu, sepse unë nuk kam drejt me premtu për komunën e Skanderajt. Në anën tjetër, Zoti Lushtaku, se herë sa më herë Zoti Lushtaku u bë tash se dhe kemi qëndruar një kohë. Bekim Jasharit, pi qëndrojnë afër në Redin Lushtaku, Bekim Haxhiut, e këta dy të fundit me gjasë nuk janë aleat politik tut në zgjedhjet në Skanderaj. Po tash është apetitën zgjedhje tyre me të kanë drejt. Unë kam pas një polemik të shkurt me Bekimin. Ja, me Bekim Haxhiun. Kamishin. Po. Me Nurën nuk kemi pas as fërkim, po as. Po, domthonë ai ka vendosur që të qëndroj afër Bekim Jasharit. Bekim Jashari ka vendosur që ta ketë pranë, domthonë është zgjedhje e tyre. Pse Bekim Haxhiu edhe Nura nuk janë, si më thonë, pse nuk po thami pengon, po pse dominanca jote i ka qua neja, çka ka ndodhur tani? Po thash nuk e di krejt, domthonë çka ata mendojnë dhe çka kanë menduar ata. Unë kam qëndru për 4 vjet në burg dhe unë kur kam marrë domthonë partinë kam gjetë jo në binare të duhura. Pra kur ke qenë në burg, o destabilizu pak situata në Dink. Po, është e vërtetë. A ju bë hesape, si më thonë, pa hanxhin kush më kandidu nëse ti vazhdon me qëndru në burg? Po mund të themi që po, edhe pse unë nuk kam pas as pretendime dhe as dëshirë me qenë më kryetar komune. Jam mënu me binë veten edhe ata që më kanë njohur që komuna nuk është e lushtakëve, e prekazit, e jonja, është e qytetarëve të atij vendi, dhe unë mendoj që demokracia ka që gjatë mirë. Domthonë më japë mundësinë të tjerëve. Nëse ju, se kur jeni dalë prej burgut ne kemi bisedu, pra ti s'ke dashur me kandidu për kryetar Skanderajit. Pra ke pas, po ma vonë kur e paveni destabilitet degës për pak këtë i thonë nëse është çështja me unifiku po kandidoj. Po a ke pas mendje tonë preferenca, pra a ke pas dikan që kishte thonë që ta mundën më kanë 3-4 veta. Po, unë e kam pas edhe unë jam mënu me bind edhe kryetarin e partisë,
edhe kryesinë e partisë që kandidati i mundshëm për kryetar komune të jetë Fadil Nura. Ai ka qenë zëvendës e jamin për një kohë gjatë, Okej. e një mirë qeverisën lokale, dhe është i përgatitur. Dhe unë kam menuar që Fadili mundet me e zhvillu ekonomikisht vendin, edhe me ndryshu pak atë opinionin që në Skënderaj duhet me konveç komandon. E qa bo me komandonta? Po tash, kjo është pyetje Nëse dhe Skënderaj unë lodhë me komandonta. Po, edhe lodhe, edhe mund të lodhe njerëzit. Ate që më thonë Prishtinë, se këtu Po, e kanë rrugë edhe një 3 komandonta i kena këtu, se 4, as disa janë, Thaçi, Veseli, Haradinaj, Limaj. Unë besoj që është neri këtij vendi që ata qeverisin vendin, po ta Po dhe veç që e tha për Skënderaj, ta qeverisin mirë vendin. Se dhja nga qeverisin mirë, pak ma vonë këthejme të kjo këtu, po e përmene thonë Skënderaj, mi u kallzu Skënderaj që s'është drenica veç e komandonta, pa përdin? Jo, unë menoj që, unë menoj dhe vazhdoj me pos këtë mendim që duhet vinë shprehje gjeneratat e reja që janë më të përgatitura se na shumë herë. A keni me qenë kandidat për kryetar degës në zgjedhjet e ardhshme në Skënderaj? Kjo varet tash edhe për kryesisë partisë, edhe për vullnetit tan. Kjo varet, po supozoj më shumë për vullnetit tan. Po. Nuk e kam do menin akoma. Edhe ma, po, nuk e Jo, dikun 80%, po besoj që unë kam qenë kryetari i nëndegës në Skënderaj. 80%. Po. Nëse a ja lëni djalit, pra a do t'jetë mërgjimi? Po, kjo berat, falënderit shumë se pyetje kënja për mu. Po jo, këto pyetje që përfliten. Po, që përfliten. Që ishma një mu përgjigj. Jo, absolut po. Edhe t'je din që nuk iki për pyetje, dhe më nuk... E para pun, kjo nuk ka dinasti bre. Po. Unë menoj që kundërshtarët e mi politik, dhe ata që friguën në autoritetit ton, ata dëmon hapin si propagandash. Asnjëherë nuk ja preferoj dhe nuk i dëshiroj djalit tem që t'jetë kandidat për kryetarin e Skënderaj. Sepse unë menoj që është jo njerëzore, jo burnore, jo... Sepse, thash edhe më herët, komuna nuk është pronë e jonja. Unë kom pas fatin me qeverisë ja 6 vjetë, edhe 4 vjetë në burg, që nuk e kam udhëhequr në realisht, e ka udhëheq Fadil Nura, dhe unë nuk kisha pas qef me diskutu këtë punë. Asnjëherë djali jam nuk as ka qenë interesum, unë se kom menu asnjëherë. Edhe kjo s'kom menduar asnjëherë, jo. Mërgimi zgjedhjet e fundit sa i mori, 20.000 vota. Po, 20.000 vota. 20.000 vota. Ka qenë i 4-5 ma i votume me gjas për i burrave në PDK. Jo, unë menoj që ka qenë i dyti. I dyti? I dyti, po. Ma i votume. Edhe une po mënuna me shfridzu... Kjo është zgjedhje deputet kur ju keni qenë në burg edhe matutje. Po. Une po mënuna me shfridzu televizionin e ju, dhe më një falendru gjithë ata që na kanë nderu realisht me votën e mërgimit. Ndoshta kjo hera por, dhe më thënë, është edhe për shkak të familjes edhe temin, po herën e dytë nësaj vendos me konë deputet, dhe më duhet me binë qytetarë për punën e vetë. Qysh përdo këtë puna ti? Në fakt, qysh përdo këtë puna deputetëve të PDK-s në kuvend? Unë menoj që unë personalisht kam vrejtje, nuk jenë aktiv sa duhet. Menoj që duhet me të shumë aktiv. Pra ju thatë për veti, ju shkoni vizitoni zgjedhje pas zgjedhje në për ruda, në për fshat e fshat. Deputeta a bojnë këto? Unë ka pak deputet realisht që dalin të qytetarët. Pak ka deputet që del edhe viziton, po menoj para zgjedhjeve. Domthon është një vrejtje përgjithshme jamja që unë kohë maskohë kur ti takoj mënuna më thonë që është mirë sepse zgjedhjet vinë shpejt me qenë ma afër qytetarëve. Mendoj që në demokraci çelësi gjithashtu është komunikimi me njerëz. A ka pra, si mja lidhë krytë kësaj zgarës në mrena degës PDK-s në Skënderaj, Zoti Veseli ju pajtoj njëherë, pra u mënu me bo njëherë rrumbullaksimi, a ka mundësi me dalë unik ma zgjedhje, pra ti, Kamishi, Nura, ai tjetëri, Po, a dhe ata du të mjë nështru zgjedhje, ma ne kanë të zirë elektorati? absolut, në mënë se cili për neve që dënë me qenë kryetari i partisë, apo në strukturat partisë, duhet me hy, janë rregullat lojës, që unë nuk e kam shpik ato janë, dhe se cili për neve që dënë tjetë kryetar, apo në kryesinë e Partisë Demokratike duhet të hynë ganës. Përveç
Pra potencialisht e përmenet 80% mundeni me qenë një kryetar i jashtëm i degës PDK-s në Skënderaj, kuptohet nëse edhe votohet. A keni synime sa me për cilin qendrore të PDK-s? Pra më ardhë këtu edhe me zhvillu aktivitetin prej degës qendrore. Tash më varët që keme dalë në zgjedhjen në Skënderaj, tash pretendime. Për para zgjedhjen në Skënderaj, sa me o konë presidenti Thaçi, i cili pra komplet, si me thonë, poenat e Skënderajt, i ka marrë dhe i ka marrë vetë pozitën këtu. Pra, pak si Skënderajt, për ma shumë si Prishtinës. E tash qatë kredit, a dënë mja dhonë dikuj tjetër, a dënë me shfridzu vetë, edhe me thonë, dega Skënderajt ka më përfesu në Selin qendrore. Jo, kërkesa jonë ka me qenë pavarësisht për meje. Kërkesa janë se partia me modhe po menoj me elektorat ma shumëti në Skënderaj, ka me qenë gjithmonë që na përfaqësohum ma shumë në Prishtinë. S'është me rëndësia ka me qenë unë, apo ka me qenë dikush. Por nuk ka mundësi që ata që jetojnë në Prishtinë, edhe ata që nuk e vizitojnë kur qytetarën e Skënderajt, me na përfaqësu më në Prishtinë. Nuk ka me qenë kërkese dhe kemi qenë të vendosur dëmon që kërkesa tona me shkuderin vend. Ju keni qenë prej të vetmi në dekadën e fundit, ndoshta 15 vitet e fundit, që vazhdimisht keni qenë mjaft i hapun në kritika edhe ndaj atyre të rive që në konë atë ku tash janë bashtri, Kuqi, Hoxhai, pra edhe madje thuhet që keni thënë me një vend që s'po du me konë kryesi nëse janë edhe ata aty. Qysh po doken këta tjertë, ata paka shumë u spostun, pra Hajredini, Enverit, Asheki Uranin, Abelardin, Dhuratën, qysh po doket, apo ta mërmenja që këta kanë me qu PDK-n si partit parë, se aktualisht nuk është PDK e partije parë. Po e tash partije parë. Dëmon, sikur të ishin zhvillu në gjarët ndryshë në Skënderaj, me siguri që dëmon na kemi hup dikon 8 vota në Skënderaj. Po, preferësisht. Po. Me siguri që ti këshumor dhe ato 8.000 vota, na ishmë dalë partija parë. Unë mendoj që jena partija parë. Okej. Partija parë, po. Kjo është vetë qa mendoni ju. Unë qa mendoj. Faktet në teren. Unë qa mendoj. Okej, kjo është ma shumë dëshirë, pra iluzion një 10-15 viteve si partije parë, edhe aktualisht dhejtë mësohi me vendin e dytë. Jo, Berat, unë kam qenë fushat Mitrovic, edhe kur jemi hynë në debate, unë kom pas mundësi me folë janë një orë veç për projektet që i ka uheq Partia Demokratike. Nuk pëm që i ka uheq gjitha mirë, po edhe autostradat, edhe shkollat, edhe ujt, edhe kanalizimet, që ka ndodhë, që s'ka qenë heq, dhe që është sukses i Partisë Demokratike. Mitrovic. Po menoj në Kosovë. Në Kosovë. Mirë po i hupi Mitrovicën, e hupi Prizrenin, e hupi, që me thonë, krejt i hupi gati. Pa nuk dhe me, pa tash, nuk ja kemi qëllu, besoj që kryesia partisë nuk ja ka qëllu me kandidat. Sepse bëret shumë për kandidatëve. Kryesia për dhe me thonë kryetari i partisë. Po dhe, jo, pa i kisha thonë ashtë edhe ashtu. Nuk e kam këtë problem, po nëse Kadri Veseli, në këtë rast hajde që pelom tonën, nëse Kadri Veseli e kësh qitë dikon Mitrovic, apo në Vushtre, apo në Vushtrini, në Drenas, në mon një kandidat më të mirë me siguri që kishëm fitu shumë a shumë vota. Sepse njerëzit, s'paku me opinionin që unë e kam, që jam në teren shumë, po menoj për që të regionin që unë po flasë Vushtria, Skënderaj, Drenasi, në mon njerëz janë me Partinë Demokratike. Nashta për shkak gabimeve tona që kemi bërë rrugës, në mon ka pak në kanë nikë njerëzit. S'kan dalë për zgjedhje. Sami, pra ekip Presidentin Thaçi, sekretari i partisë, i cili ka shënu fitore pas fitoreve, deri kur u bë president, mirë po fati ti a ju largu prej PDK-s, ndoshta në momentin kur njerëzit fillun ka pak edhe mu mërzit me PDK-n, sepse vetëm PDK janë qeveri. Pra, ama shumë mendoni që ramja i atribuohet Thaçit për shkak të qeverisjes gjatë është normale, a Veselit nga thësisë Veselit me rizbulu veten, pra me rizbulu një identitet vetin politik? Të jam e sinqert, përdin, pushtetit konsumon, në mund të hargjën, dhe me siguri që të gjithëve së një gjithë problemet. Dhe njerëzit fillojnë ka pak me ta morë edhe i noti rrugës. Po unë menoj që Veseli është përgjesh në mund për humbje në zgjedhje, nuk është Hashim Thaçi, po marsisht. Në mund derisa aja ka morë timun në Partisë Demokratike, në mund gjdo pozitivitet, në mund i adresohet
kryetarit partisë. A i keni thonë? Negativ, po. Natyrisht që po. Mirë, po s'ka shumë që i thujnë. Pra, fatkeqësia e liderëve të fortë, si zoti Veseli, është që njerëz për rreth, nuk është që për ballën edhe mi thonë që... Ja, ma bone ma herët edhe një pyetje për trit me të kallëzuar. Po. Unë nuk... Pra se kjo në fund sami është matematik, pra hajde të këshyrëm... Jo, unë mendoj që ne duhet m'ja vjap mundësin në Partinë Demokratike, duhet me hapë rrugë, sepse unë mendoj që ne nuk jem përjetshëm në politikë, dhe unë jam jo për nga mosha, po mendoj që prurit e reja ndoshta kanë më shumë vullnet, më shumë dëshirë, më shumë energji, domthonë me punu më shumë, më duk më shumë. Tash nuk guxojna që njerëz që kanë punuar për Partinë Demokratike, sikur zoti Kuçi apo zoti Hoxhaj, domthonë që tash më thonë ai, ju e keni kryer misionin ju dhe shkoni. Po nëse ata janë lodh është mirë me çupe, me çu rrugë. Domthonë që veç ata, PDK ka një numër të madh, veç një zëvendës ministra u këqyri, që aty e sheh, si më thonë, atë pjesën e drësht të PDK-s, cilët kanë një farlloj varësie kronike me qeverinë, edhe jetën e ty në pa qeveri ata s'mundu me paramendu edhe i ki që aty. Po, aty me sinqert në gjysët nuk në gjas Partisë Demokratike që janë. Kush pi qet. Pro, zavez ministri i 6, zavez ministri i 7. A kështë mujti me qeveri s'kënderojnë, sami me ka 10 zavez drejtor për se së në drejtori. Tash, që këtë koalicionin me siguri ja ka imponu edhe zotit Haradinaj, edhe partive politike që bojnë ma shumë zavez ministra, po unë mendoj që është gabim. Edhe është e tepërt, sepse unë mendoj që ka njerë zavencat ma shumë të pengujnë se sot një mujnë. Dhe lufta mbranshme që në mund të edhin që është bëhat. Po, ju ka imponu dhe unë mendoj që është gabim. Edhe nuk isha pas dëshirë që të ketë kaq shumë zavenc ministra në qeverinë e Kosovës. Edhe njerë pra këtë zgjedhjet, a ka me pas kundër kandidat Veseli për kryetar të PDK-s? Nuk e di përbes. Nuk e di. Nuk e merr asnjëherë me atë temë. A mendon se duhet me pas? Unë mendoj që duhet me pas. Jo, dhe nuk isha pas shef me qenë veç hajt pak. Po dhe? Nuk isha pas shef me konë veç një, po me qenë dy e ma shumë. Unë është demokratike. Ju vetë nuk kandidoni, personalisht? Ja, asnjëherë. Pse? Nuk kam ambicie me të rregu drejt. Unë mendoj që unë duhet me hyjë dikon ku unë muna me kry punën temë. Nuk du ato ku unë nuk jemi sukseshëm dhe ato ku unë nuk muna me zgjidhë problemin, nuk... A do ta mbështesni Veselin edhe për një mandat si kryetari i PDK-s? Po, absolut po. Kur është si mas teje mjaft mos me mbështet më? Pra edhe sa zgjidhje do të mi hup, mas me dojnë partije por? Jo, mendoj që zotit Veseli do të mjaun në një rast. Edhe një rast, pra një por zgjedhje. Po, dhe nëse zoti Veseli i humbë edhe këtu zgjedhje, mendoj që zoti Veseli duhet me lëshu rrugë vetë. Pra ju, në këtë studio thoni që edhe mu hup një por zgjedhje, du të mu largu kryetari i partisë. Po, absolut, po. Bili jam në njërë kategorike që nëse edhe një por zgjedhje humbën, do mënë që zoti Veseli me thonë, unë nuk muna me qenë mon lider, së muna me qenë kryetar. Dhe me thonë që na, nëse nuk mujmë me qenë kryetar, nuk do me thonë që na do të me ikë për Partisë Demokratike. Që, dorën zemra ka ndryshu tash pak standardet, shumë mirë që ka ndryshu, se dhe zoti tha që i ka pas hup një 5 palë zgjedhje mas luftës. Pra i ka hup zgjedhjet e vitit 2001, i ka hup zgjedhjet e vitit 2004, i ka hup zgjedhjet lokale e anena, po tash standardet u rritën pak edhe shumë mirë që u rritën. Jo, dy por zgjedhje i ka hup vitit 2001 dhe 2004. Po i ka fitu tani... I ka fitu anena, se kur folë presidenti dha që i ka fitu s'disa por zgjedhje, ja nuk i përmen ato që i ka hup anena, i përmen veç 2007 e kënina. Po veç fitoret llogaritë ato humbje. Cili është dallimi sipas teje mes PDK-s Toçit dhe PDK-s Veselit? Ose çfarë ndryshojnë sipas teje, i ngjet dy të mirë, i nikon shtab bashkë, i nikon gjatë luftës bashkë. Si personalitete çfarë dallojnë me njëri tjetrin? Po e një mirë dyt fatkeqësisht. E një dyt mirë, dyt i kam miq. Ta kam thonë edhe janë që studien tjetër. Domthonë Hashim thotë që është politikan, është përgatitur për politikë. Në pej natën itës, kush se zoti Veseli mendoj që është korrekt, edhe për më do këtë po i kushton kjo mënyra e politik berjes në Kosovë. Njerëzit kanë qef ka pak me politikë, jo me ju kallëzu drejt. Për që unë ju besoj Kadri Veselit, dhe uroj që Kadri Veseli me ndryshu,
Çka do të më ndryshu, Veseli? Po do të më qenë më i prem në vendime, dhe unë mendoj që Me prem vendime brenda partisë. brenda partisë, natyrisht. Edhe më jap mundsinë njerëzve që vërtet kanë dëshirë për mu tregu dhe me pos pushtet. Janë lodhë, një pjesë e Partisë Demokratike janë lodhë, ndash po të hi me emra, po të një, domthonë se sa vite janë jo ministër, jo zanë ministër. Sa nën kryetari ka PDG-ja? Shumë ka me Po dhe? Pse zoti Veseli, pra jo vetëm për ju që kam dëgjuar, për shumë njerëzve tjerë, pra një farloj e ka një farloj neglizhimi, pra nuk merr vendime të forta, nuk i thot atij kenajt boll që tu shko të shtëpia, pra mundësisht i bën krejt antarët e PDK-s nën kryetar, veç mas një aprish shefin kërkujna. Nuk kisha thonë ashta krejt ashtu. Domthonë Kadri Veseli, domthonë dhe opinioni për Kadri Veselin ka qenë krejt ndryshe. Po dhe? Aja puna tina. Aja që... Dhe Kadria po dhe më tregu tjerëve që se jam ai, domthonë kam ndryshu. Mendoj që është gabim. Unë e jap mendimin tim. Mendoj që Kadri Veseli duhet të qenë shumë më i prem vendime dhe njerëz më falendru për punë dhe për gjithçka që ata njerëz që kanë për Partinë Demokratike, po unë mendoj që duhet më tregu njerëzve që duhet më çu rrugë. Nuk ka mundësi që domthonë një ministër me qenë domthonë 4 mandate, ja 3 mandate ministër. Ja një ministër me pos pezo 4-5 post. Edhe profesor, edhe hajde mos i edhe akuza. Po, është e padrejtë. Që më sinqert. Çu shpjegoj ka qeveria Haradinaj, sa më. Po unë mendoj që zoti Haradinaj ka një qeveri të lodhë dhe po ka probleme. Edhe te e njësione, nashta te në aspekte tjera në rrethana tjera. Po unë mendoj që e don punën, e don zhvillimin, e don ndryshimin e vendit, po halon nuk ka gjetë çelësin. Çka pe pengon, pra, përveç numrave, si më thonë, po merr vendime, sa me e rrit rrogën, fol burgje, ja kthen gjykata, e merr ato, ja kthen kjo, pra, diçka si i pafat. Nuk e di, mendoj që edhe këshilltarët... Atakosh me të nëjë? Po, unë e piva kafe pare, para se marrë në studio. Që sa në gjeni Ramushin? Gjatë luftës, gjatë luftës, realisht. A u konë që shtu edhe në luftë? Ja, ndryshime ka, ndryshime, nërsa jo shumë në, po. Edhe atëherë ka qenë i vendosur, vendimars. A ka gjujtë në shtab një herë me orë? Pa i në shtab, po, këna gjurë, nuk ka gjuve Zoti Haradinaj. Jo, flitet është, nëse s'gaboj e ka edhe kjo, po më duket e ka shkru dikon që... Po Zoti Haradinaj, po menoj si mik, mundet me orë dhe në copë grus me qitë me orë. Po, jo me orë në Jo, ka rrethana... qenë një mbledhje tensionume në shtab, thuhet, në tu që kes gjatë më të tetës. Ja, unë kam qenë në atë mbledhje edhe vetë, dhe Zoti Haradinaj ka qenë shumë parimor. Nashta... Edhe në atë Po, edhe me arsye ka qenë nashta edhe maj tensionuar se sa dohet. A po, a? Po. Dhe me s'pas ka qenë fajt i tensionime? Ja, absolut ja. Për çka ka qenë mbledhja? Po tash... S'po do me kallëzu? Ja. A menon tash, pra, kur urzu qeveria Mustafa, ka qenë një farloj, numra ka pos boll, vendime s'merrëshën shumë, tash numra ka pak, vendime po merren, me gjithë të kaloj demarkacioni, pra qyshe po të kalimin e demarkacionit. A besoni që ishte gjeja duhur, edhe kush e kreu si mas teje demarkacionin? Po ton ka pak më duket, a vedin, ton ka pak. Po dhe mund Fatmiri u taku, tho që atje kryeministri Knina në të nëndë. Unë mendoj që është vendimi i tyre, nuk isha pas shef, është. Vija kufitare është çështje, nuk ka qenë çështje e kryeministit apo e kryetarit shtetit apo e kryeparlamentarit, është mendoj që janë ekspertë ata që janë merr me çështjet e kufirit dhe ata ja kanë pru në tavolinë edhe zotit Taqi edhe zotit Haradinaj. Prandaj mendoj që kjo pyetje më shumë është për ta se sa për mua. Okej. Nuk isha pas dëshirë që Kosova me hub territor. Që nuk e besoj që ka hub territor. S'po ku në bazë të atyne që ne kemi ndëgju, në bazë asaj që ne kemi lexu. Po kjo nuk do me thonë që ta kanë drejt apo unë e kam gabim. Aktualisht e kemi një nismë sa me për një konsensus politik
për temat mëdhaja të vendit. Kemi një platformë qeverisë për dialogun, një platformë të veselit gjithashtu për dialogun, për ushtrinë, asociacionin, reformën zgjedhore, agjenda evropiane, cila prej tyre ty duket ma urgjente sot. Pra, çka do duhej klasa politike me trajtu ma me urgjencë? Jo, unë kisha pas dëshirë që skena politike në Kosovë dhe partitë politike për çështje nacionale, me qenë bashkë. A mundën mu bë bashkë? Po, unë mendoj që nëse këta komunikojnë mirë mes veti, edhe nëse dojnë me komuniku mes veti, unë mendoj që po. Sepse unë mendoj që bisedimet me Serbi është interes i gjithë qytetarëve dhe gjitha partive politike. Ushtria është interes i gjithë neve. Dhe unë mendoj që për çështje nacionale partitë politike duhet me çdo kush me konë bashkë. Ju personalisht a keni raportet mira me parti tjera? Unë jam e sinqert me tëna partitë politike komunikoj me secilin. Nuk e kam asnjë problem. Okej. Po, domthonë bindjet e mia e din të gjithë, edhe unë nuk im shefi. Çështja e ushtrisë. A po ta mendja që kanë me realizu ushtrinë? Keni fol me ta, pra krijimi i ushtrisë? Jo, unë nuk kam fol, unë jam interesuar realisht apo ndodh ushtria e Kosovës. Këta po na thonë që ushtria duhet me ndodh me çdo kusht për shkak zhvillimeve rajonale, domthonë që na po e dim Serbia ka forcuar ushtarakisht problemet që na po e dim tash globale, dhe unë mendoj që i duhet Kosovës një ushtri edhe i duhet një forcë çfarë mendojmë që duhet me qenë Kosovë. Njëra prej temave kjo temë historike tash, çështja e gjykatës speciale. Unë nisë një iniciativë, bële unë e keme polemizu një kohë gjatë kur filloj iniciativa për anulimin e gjykatës e u tërhaqen. A bon mirë që e nisën e u tërhaqen, a çka ndodhi? Unë mendoj që gjykata speciale nuk ju ka desht Kosovës, absolut ju ka desht, sepse këto e kena pas edhe Umnikun, edhe Uleksin, dhe qëta ndërkombëtar janë. Domthonë, qëta kanë mujtë gjitha rastet që kanë qenë këtu me gjyku, dhe vërtet ata që kanë bo krime lufte, domthonë dënohen. Dhe unë mendoj që kush e nisi iniciativën? Unë nuk e di kush e ka nis, po mendoj që kanë gabu. Domthonë, ata që kanë nis, pavarësisht kush janë ata, unë mendoj që kanë bërë gabime historike. Edhe unë e kam po gabim që o nis, që e kanë kryer, e kanë përfunduar dhe e kanë fillu rishtazi. Mendoj që nuk ju ka desht. Kjo për mua ka qenë një lojë politike, dhe unë mendoj që ka qenë gabim. Gabim themelimin fillim. Po. Po unë po të pyes tash për këtë aventurën që e bënën dhjetor që unë mendoj që ky ka qenë gabimi i dytë. Se nuk e qenë në fund, ta thanë që pe anulojna, pe zhbejna, pe bojna. Po kjo tash varet pe këtyne që janë ka drejtu në vendin. Po mendoj që ti e din mendimin tim, unë kam qenë kundër gjykatës speciale dhe ne nuk jem kundër drejtësisë. Absolut nuk jem kundër drejtësisë. Ne na ka vujna për drejtësi në këtë vend. Unë sot i kam një pjesë të shokëve të mi në Burg, e kemi edhe komandantin e përgjithshëm, domthonë për akuza banale për mua, këtë banale, që ajo është sot mbrana Burgut. E ki demakt, e ki gest, domthonë janë një varg akta akuza që kanë ndodhur këtë vend pa argumente dhe pa fakte. Këto kanë ndodhur gjatë kohës kur Kosova qeveris nga zoti Hashim Thaçi, i cili ka qenë pjesëmarrës i luftës, pra pjesëmarrës i dialogut, pjesëmarrës i gjitha proceseve. Pra kanë duhet me akuzu njeri për gabime nëse ju zotin Thaçi për gjithë këto procese. Po unë besoj që zoti Thaçi ka qenë kryeministri i Kosovës, po nuk ka qenë edhe kryeministër për as Umnikun as Uleksin. Unë veç më me gjyku çka kesh ndodhur me vendin, nëse PDK si shkon në pushtet, edhe ish arrestu Syla, ish arrestu Demakt, ishin arrestu ata, me pas kry LDK-ja këtë farë arrestimin e tëne. Këtu po pajtoj, domthonë që ngjarjet kishin rrjedhë pak më ndryshe. Pak më ndryshe, po, absolut po. Pra u duft më konë dikush i luftës në qeveri, për mu kryu arrestimet, edhe ma nemas më mujtë kërkush me bë kurrë gjë. Po edhe në po menoj diçka tillë. Ja? Edhe në po menoj që është diçka tillë. Po megjithatë, unë menoj që unë kam prit për qeverisë Kosovës, kam prit për ministri i drejtësisë, që të jetë shumë më aktiv
në akt akuza, jo që ai të përzihet në drejtësi. Po vërtet nëse merr një akt akuzë dhe lexon deri në skajt, sepse unë i kam përcjell gjitha mjetet e informimit sa kam qëndru në burg, edhe një pjesë e analistave kanë qenë aq banal, sepse asnjëherë se kishin lexuar asnjë akt akuzë, po kanë folur vetëm për paragjykime. Të komandantëve dhe të ushtarëve. Bile një farë drejtori Selmoni, domthonë aq shumë që e ka fyer edhe UÇK-n, edhe komandantët. Bile kanë herë dyshesha mos i ka hinaj kush në shpilla, në herë. Okej, ki drejt me gjyku drejtorin, ki drejt me dhënë opinionin për drejtorin, po për ministrin e Kosovës. Unë thash një pej analizë e qartë. Ani, analist i cili nuk i ka bërë zarar vendit përveç se ka folur me një studio. Mu po vjen keq Berat. Mu po vjen keq, po. Unë thash se cili pej neve, nëse ne kemi kry krimin në Kosovë. Unë jam vla mu gjyku. Po jo dhe me paragjykime. Pse se keni thirr kryeministrin, kryetarin e kuvendit, edhe më thonë çka ka ndodhur me neve. Pra, pse dikush s'ka fol me ta. Pra, na e kena për çdo ditë të shohim me Mogherinin, për çdo ditë të shohim me ata që vendosin për neve. Tash është letë mi shojt analistat sa me, është pak ma, unë besoj që vërtet aty dikun tjetër, jo të analistat, nuk kanë faj analistat pse komandantat janë burg. Jo mendoj që analistat, ju e keni kriju opinionin realisht. Që ka qenë gabim. Unë besoj që opinionin për ty e kanë kriju mas shumë të PDK-ja për shembull. Po, absolut. Ti din edhe letrën. Po, shkru letra për ty. Po, unë qëndrej letrës dhe në skajt. Ka qenë e vërtet. Sepse një pjesë e zavens ministrave kanë shku në për ambasada dhe kanë shku, kanë fol, po besëm ata që kanë shku kanë fol nuk në njojnë heq. Se ne mas po këti këna fol me ta. Po, e thash që analistat nuk po thamë që nuk jenë fajtuar ata. Po dhe analistat e ngrat i shetë i full, edhe aj që e shesh në ndryshe, e aj që shkon me... Çdo analist, kur del me bo analiza, unë menoj që do të me qenë i kujdesshëm në analizat e tij. Unë menoj që çdo kryeministër, i cili e merr udhëheqjen e vendit, do të më konë shumë i kujdesshëm. Absolut po. Edhe ka përgjegjësi shumë më të madhe se sa secili analist. Një kryeministër unë menoj që ka përgjegjësi më të madhe se krejt analistat e Kosovës bashkë. Po mirë, unë kisha prit për analistat që me gjyku kryeministrin, analistat po presin për jush me gjyku kryeministrin. Jo, na gjykojmë. Ne edhe kemi kërku, edhe unë, edhe Sylla, edhe të tjerët. Ne kemi kërku edhe pe kryeministit atëherë, edhe pe tjerëve. Domthon, hajde merrnu me neve, domthon, lexoni akuzat. Po. Nëse ne jemi fajtor, ja kam thonë me 100 herë, ta kam thonë edhe ty. Domthon, kur kemi pas rast me folmisisht, nëse ne kemi kry krimin në këtë vend, na jena për më gjyku. Për çka paten akuzu ty sa me? Për një vrasje që unë... Nuk dihet personi, nuk dihet viktima. Absolut jo. Edhe se ditë kurraja. Ja, asnjëherë. Unë kam kërkuar në gjykatë të mund që veç emnin të rëgëmë. E pse, Sami, pse kundër teje? Po në ta thash... Nuk është vaj analisa? Tash, jo. Tash, nuk... A ishte qëllimi me dobësu PDK-n? Këtë pikë nuk për akuzoj në analisë. Pyetjet e mia janë, a do ishin me dobësu PDK-n të ju godit juve? A do i ke tha që kryetari partisë më dali vetëm i mirë në mesin e komandantave? Edhe ju tjerë të ne që keni kry do kapak krime të luftës. Pra, ke pas kohë me mendu në burg bëllë. Shumë. Po, a ke analizu në erë pse tëra e pata dhe Burim Ramadanin para 2 ditëve të kiqinve? E ata ka nejtë 6-7 djeta. Po, 15. Si mas meje, tash nuk jam ty edhe heqat emision, si mas meje nuk e kanë kry krimin. Pra unë e besej. Pra në bazë krejt që e kom ledzu sene nuk e kanë kry. Pra pse gjujti Rufeja, nju, pse në ata, pse ndodhë gjyke sen? Jo, edhe gjykimi jonë është kë, pse janë ngrit akt akuzat pa argumente dhe pa fakte. Dhe kjo nuk është çështje e kryeministrit. Unë mendoj që kryeministri dhe ministri i drejtësisë u dash më interesu vërtet a ka procese të drejta s'ka. Domethënë vërtet apo zhvillohet drejtësi në këtë vend apo për ndjekje. Sepse unë se 15 vjet jam në për akt akuza. Po nuk kam publiku, se kam menin shumë më merë me këtë punë. Më më bëvori, është një me është tepër aron kjo për qytetarët e këtij vendi. Nëse te akuzohesh për diçka që s'ki lidhje, unë asnjëherë nuk tham që UÇK-ja dhe unë nuk kemi bo gabime. Me qëllim
ne jemi sjell bile luftë ma demokratike se krejona nuk e besoj që ka posë në kënë. Dhe tash Uleksi, në këtë rast, Umniku dhe Uleksi, ja ka ndonë mundësin disa matrapazve, dhe mund që të shkojnë jashtë për shkak dhe mund kushteve ekonomike që i kanë posë, mendoj që kjo do të gjuku edhe kryeministrin e vendit, po edhe qeverin tonë, po edhe bashkinë ndërkombëtare. Sepse këta vërtet nuk kanë sjell në këtë vend drejtësi. Ta kanë bo pa drejtësi, në emër drejtësisë. Kur priti që Tribunali Special sa mi do të filloj, kur mbledhni ju, kur folëm aherët i shikon Koqa Kallavllak me një vend telefon, kur folëm, apo folëm me njëri tjetër. Unë po ju them që unë kam kry për ju, bëni çka doni, sa kam marrë. A besoni që do të jetësohet në fakt, se diçka u ka vënohet, apo den. Vallai, tash, nëse ka drejtësi, realisht unë mendoj që nëse këto akuza që na e kemi pas edhe unë, edhe Sylla, edhe të tjeret, nëse kishin qenë në Hagë, me siguri që asnjë prej tyre nuk kish kalu. Po. Po di që, po besoj që atje du të me pas ma shumë drejtësi, s'paku. Unë kam qëtë mendim. Edhe pse e kam pas qëtë mendim edhe ma heret, edhe për Umnikun e Uleksit, po s'm ka ndodhur ashtu. A friksohet miku juaj, presidenti, apo friksohet prej Tribunalit Special? Po, cili s'po friksohet këtë se. Ton ka pak. Cili është ma, pe këtën e që i gjeti, ma lkurën e trash, që thujnë, që nuk e prish gjumin. Realisht unë tash nuk po kemi edhe ku mënaj shumë me zveti edhe ku rrina blec me të kaldu, bas po këti flasëm për gjukatën speciale. Unë nuk e di pse, po nuk... Me Syllën ani është në erë, Selimin? Po. A ki taku? Unë e thirë realisht. E thirë? Më thërë ataj se aji mund si di ka, më thirë, edhe kur vjen pushim po e shoh. Qysh është? Se ka dhe probleme shëndetësore? Aji ka vërtet probleme shëndetësore. Ka problemet më dha shëndetësore. Edhe, a është i irrituar Sami me kejtë që ka ndodhur me ta? Po, më nëjë që po... Se e ka antar të familjes. Po, më nëjë që po, ka drejt, sepse vërtet akuza për cilën akuzohet Sylla është banale. Për çka akuzohet? Ai për një... Ai akuzohet... Për një rrahje. Ai për një rrahje dhe merre me mend ti, thot ai dëshmitari që më ka rre ka 4 pasur. Domthon për çdo ditë, një muaj ditë të s'ma ka shkuar dhe ja. Domthon është diçka që është jashtë logjikës. Dhe ai dëshmitar ka pas problem me kushërit vet para luftës, është i plagosur. Edhe nuk e di pse nuk e kanë thonë edhe ata vetë, po vërtet kjo që ka ndodhur me Syllin edhe me Demak këtë është tepër e rëndë. Cila është ngjarja kryesore në ngjarje Sami që ka ndodhur në Kosovë që nuk ju ka bën muni mirë? Çka është në esencë që e sheh thush që kjo nuk ka mirë çdo? Shumë çka, unë ka një herat mikin tënë Dasidin e kam përcjell shumë edhe më pëlqen realisht. Nështë shumë raste më pëlqen, edhe pse ka raste që ka një herë edhe po me gjithat, unë menoj që në Kosovë edhe shqiptarët e këtij vendi mas shumë t'i ka nevojë për drejtësi. Mas shumë t'i kanë, sepse ne kena vujt shumë realisht, edhe në sistemin, në atë sistem, dhe fatkeqësisht po vujmë edhe tash me këtë demokracinë dhe me bashkinë ndërkombëtare. Kështu që unë menoj që ka shumë çka që na nuk njihu mirë dhe unë menoj që ma kryesore është, domthonë ata që kanë pas probleme sikur puna jam dhe shokët mi, domthonë është drejtësia. Para disa javë Sami Kosova i deportoi në Turqi disa shtetas, pra 6 shtatas, 6. A beson që ishte vendimi i duhur? A keni qenë azil? Po. Qysh e përjetove këtë? Po nashta, mas po këti kam drejt unë me full për çështje, për qëtë çështje, menoj që çdo depërtim në qatë mënyrë është jo i kënaqshëm. Domthonë, për se të cilin qytetar që i ka po skenat, nuk besoj që është një mirë. A është e mundshme Sami më dal presidenti me thonë sens dita për këtë punë, më dal kryetari i kuvendit sens dita për këtë punë, prit pak më dal kryeministri me thonë sens dita për këtë punë,
A beson që një diçka qaqe madhe mundet më ndodhë në vendin tonë që ta 3 njerëz asnjëri mos me ditë? Unë nuk e besoj, unë besoj që kanë ditë të gjithë, s'paku, nëse ti je kryetar shtetit, president, nëse je kryeministër, dhe nëse je kryeparlamentar dhe nuk e din, ta dosh me kështu Kosovën. Me thonë që nuk dim që apo ndodhë këtë vend, unë ja kom nisë më tu tash. Unë qa menon qytetari thjesht. Kështu që menon që është nuk e besoj këtë punë. Unë është çështje tyne, nuk është e jamja. Uroj që kryeministri i vendit, kryetari i shtetit dhe kryeparlamentari Një debat tjetër, po, ishte edhe një debat tjetër që po zhvillohet kohëve të fundit, posaçërisht, çështja Gjuriçit, arrestimi i Gjuriçit, tërheqja e atij për sjellja në Prishtinë, mirë, po kjo mani eskaloi edhe me një protagonist interesant nga veriu i vendit, Milan Radović Çakinina, herë për çdo njeri. Pa kom një, edhe unë, media kom një, nuk e kam Se ke taku në herë? Unë. Milani. I na ka i pyetur me rend, kështu që... Jo, nuk e një heqën, nuk e një me të kaltu drejt, e kam një përmes mjetëve të informimit. Sa janë si masteje, po mënej prej treshës, Haradinaj, Veseli, Thaçi, cili prej tyre është më i sinqert si masteje, më korrekt në bashkëpunim? Jo, unë i vlerësoj gjithë, po mënej, gjithë i vlerësoj dhe respektoj. Nuk kam pas punë me abedin që në fakt, me thonë vëllë, në më në qëtojnë një mamije, po... Presidentin edhe kryeparlamentarin i një ma herët, i një shumë herët, kurse zotë në Haradinaj e një pej 98, kurse kryeministri, po mënej kryeparlamentarin dhe presidentin i një pej 91, i një moti. Cili është më i sinqert për këtyre treve? Unë mënej që kam problem me thonë. Po, kam problem me thonë. Gjatë gjithë këto interviste për një orë, a patët momentet jo sinceriteti, diçka që për shkaqe politike nuk e tha që shë menon? Nashta ka pos. Nashta ka pos. Pak po. Sa më shumë faleminderit që ke Pressing. Faleminderit shumë. Shikues nderuar, ishte për 60 minuta me Moon Pressing në emisionin e Leonard Kërçukit, i cili vjen nesër, ish kryetari i Skënderajit Samil Ushtaku, i cili pritet që të jetë edhe kryetari i Degës se PDK-s në këtë komunë. Shihemi nesër mbrëma.